të dua bardh shqiptare, të dua egërsisht, dëshprimisht, si uj kupyllin, si vala valen, si balta baltën. Se jerën bëgju jam rëndët eje, se lerë kam këtu si baba si gjyshi, të dua bardh shqiptare, se jerën bibel e për bibel jam rëndët eje, zdal dot se zdua, se ti më lidh e më ban me mjalë të me pelin, se këtu vdekur ka nëna, baba, gjyshi e stërgjyshi, të dua baltë shqiptare, magjistare e mbalësive të vdekja, se thell jam këtu, brenda teje gjerim bi ju, gjerim bi bel e gjerim bi krye, dhe dua fort të dehim e të prehim. Ah, që tani brenda teje, të të pështoj i dëshpruar, të të shtërngoj, të më shtërngosh e kërsisht, dëshprimisht, e të më tretësh si gjysh stërgjysh, e si pëtret, ah, zemër madhe dhe flokëbardh, e tërbëzhuritërin baban, po të vdesnë dhe të huaj, shortë mërgjimtari, të më bani varin ku të bje së pari, po një grushën nga tokë e jonë, bald nga bald të saj, të ma mirëni e të ma silëni drejtën e zemër të shkretë, se kjo bald të venditonë, ma allë do të mishuaj, të mos më duket a që rëndë moj, a kjo dhe uj huaj, e të vinje të mi thonë e se në nësime, zimos mbaj, zimos qaj, asidhërime, se me lunë të rjam i vdekur, se se i mërguar, mot pas moti aratije, se s'më të soptuar.